Përshëndetje meqë të kanalit Alba Story. Jam një grua si gjithë të tjerat, e martuar që prej 5 vjetësh. Burrin e morra me dashuri dhe ishte dashuria ime e parë. Unë e doja shumë atë, po nuk e di nëse më ka dashur edhe ai, po aq shumë. Tani nuk e besoj gjithsesi. Mendoj se po ta duash dikë shumë, nuk e pse e tradhton, nuk e pse ja lëndon shpirtin. Ju do të thoni se është thjesht një kryerje e asaj punës. Dhe kryerja e asaj punës në një qep zbehet me kalimin e kohës. Por ai nuk është gjëja më e rëndësishme. Pastaj, po të duash e bën edhe atë më interesant. Gjen gjëra të reja, eksperimenton. Në familjen time ishim edukuar në mënyrë shumë strikte, përsa i përket kësaj çështjeje. Nëna ime thoshte se gruaja duhet të jetë me vajzni kur të martohet, do duhet të ruaj nderin e saj për vete në radhë të parë. Kështu ishte dikur, sepse tani gjërat kanë ndryshuar. Po që të bësh, kur burri të del ndryshe, nga se e ke imaginuar. Mu ta merë një moment edhe vetë sa e doja të më shoqë. Në gryet të dy vjetësh u bëm edhe me vajzë, e cila ishte drita e syve tanë. E donim shumë që të dy, bile më duhet të pranoj, se im shoqë është baba shumë i mirë. Me gjithat, edhe në familjen tonë filluan disa ndryshime. Në fillim, kryerja e asaj punës mes nesh, kishte qenë i kënaqshëm. Të paktën, kështu mendoja unë, me që ishte eksperienca ime e parë. Im shoq tregohej i kujdesshëm, ndaj meje, por me kalimin e kohës ai filloi të ftohej. Nuk bëni më aq shpesh, edhe më aq pasion si më parë. Bele dal nga dal, duhet të bëja gjithmonë unë hapin e parë, sepse aje nuk kujtohej. Disa herë edhe vete detyroja vetën time, sepse nuk doja të ftoheshim në këtë mënyrë. Sigurisht, edhe lindja e vajzës kishte sjell ndryshime në këtë drejtim. Tani, pas shumë kohësh, kur i sjell në mend ato ditë, mendoj se ai ka dashur të më lërë, por nuk ka gjetur guximin e duhur. Për këtë arsye, mendoj të më tradhonte, që të isha unë ajo që do t'a lija. Mora vesh se në punën e tim shoqe kishte ardhur një grua e re, ishte e martuar, dhe kishte edhe ajo një vajzë si ne, këtu mi tregoi burri. Pastaj më tha se vajzën e kishte bërë me një burr tjetër, jo me të shoqin, se nuk e dënte të shoqin, i cili dyshonte për atësinë e vajzës. Në atë kohë, unë fillova t'i bëja pyetje vetës, cila ishte ajo grua që i hapeja të shumë tim shoqe dhe i tregonte të fshetat e familjes së saj. Çfarë familje ishte kjo kështu? Sigurisht, fillova të mendoja keq për këtë femër. Sepse ju thash se kisha marrë një edukat krejt tjetër në familje. Por, im shoq me sa dukej, nuk mendon të ashto. Si shduket, këto tip grash ati i pëlqenin, bile i dukeshin të shliruara nga paragjykimet, ashtu si qërsh dhe vetë. Basa, do të kishte qenë më mirë të martohej me një të tillë. Të shete se çfarë familje të lumtur do të kishte. Nga natyra jam tep skeptik, bile edhe kur zemra dyshon në një gjë, mendja më thot të pres. Derisa ta vërtetoj, mire mirë, që të mos kem asnjë dyshem. Një ditë dëgjova tim shoq që fleste në celular me zë të ulët. Në ato kohë e kisha vënë re edhe që largoj nga shtëpia orar pa orar.
dhe unë fillova të bëhesha gjeloze. Deri në atë kohë, nuk isha bërë gjeloze. Sepse ai nuk mi kishte dhënë asnjëherë shkas. Edhe sot, e kësaj dite, kur gjelozia ime nxjerr krye, her pas here i them vetes se nuk jam gjeloze. Se fundi i fundit nuk është faji im. Më vonë, shumë vonë e kuptova se ai i thoshte asaj në telefon fjalë të ëmbla. Si shpirt, zemra, ik tani se më ndëgjon gruaja në telefon. Mura versa e gruaja kishte vajtur në Itali, bashkë me të shoqin dhe vajzën, sepse kishin njerëzit e vet atje. Im shoq ato dit ishte bërë tëm. Me gjithë se dyshoja, nuk doja të pranoja me vetën time. Një dit si rastësisht i hapa telefonin e tim shoqi. Ai, i kishte shkruar asaj të dashurës. I kishte treguar jetën e tij. Dhe shpesh, në letër përmente fjalën shpirti. Mu duk si kur më ratë avanin bi kokë, a i kur nuk më kishte shkruar me fjalë aq të ëmbla mua. I thirat të vinte në dhomë, dhe ndërsa po qaja e akuzoja si më kishte tradhtuar. A i më thoshte se as vetë nuk e dinte se çfarë ndjente për atë grua, por më sigurante se nuk ishin shkuar bashkë. Kush i hante tani i palavrat e ti, o përpësht të më qetësante, bile u përpësht të bënim atë punën bashkë. Sigurisht, unë denja si e ngrirë, sepse nuk doja as të më ofrohej. Pastaj ai më tha se po të doja mund talia. Aty për aty mendova talia vërtet, por pastaj mendova për vajzën, e cila kor nuk ishte pasur një familje ashtu si duhej. Kështu që vendosa ta falja. Tim shoqin, i thash me lot në sy se do ta falja, por nuk do ta harroja. Pse kishte vepruar aja ashtu me mua, pse më kishte bërë gjën që nuk e duroja dot më së shumti në botë, mbase më thoshte indirekt se nuk më donte më. Kan kaluar kohë që atëherë dhe unë nuk mund të harroj atë që më bëri ai. Atë grua, as e njoh, as që dua t'ja shoh suratin. Ajo ka ikur diku larg, e di që im shosh nuk kam më kontakte me të. Për fat të keq, kam humbur besimin të kem shosh. Dhe mundohem të kontrolloj sa herë që kam mundësi. Dyshoj dhe ende nuk jam e sigur për dashurin e ti. Nuk është mirë të kontrolloj kështo. Por është më e fort se onë. Të paktën, kështo nuk më bëm për budalache. Nuk e di si do të veproja, nëse do t'a bënte për sëri. Por nuk kam dërmend që t'a falë, për fundimisht. Edhe unë një jetë e kam, mbase duhet të gjej një njëri tjetër, që të di të më vlerësoj, dëshmërin dhe besnikrin bashkëshortore. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni subscribe.